Mbi 20 persona kanë humbur jetën në vërshimet e mbrëmshme në rajonin e Shkupit. Viktimat janë nga Hasanbegu, Stajkovci, rreth rrotullimit Smilkovc dhe fshati Crëshev. Ministri e Punëve të Brendshme pasdite informoi se deri në orën 15, pas kontrollit të kryer në terren në pajtim me drejtimet nga prokurori publik kujdestar për rajonin e qytetit të Shkupit, ekipi në përbërje të krim policisë, krimit të dhunshëm, në punës të uniformuar policor nga stacioni kompetent policor dhe ekipi nga shërbimi për varim butel janë gjetur 21 persona të vdekur, nga të cilët janë identifikuar 20 dhe trupat e pajetë të vdekurve u janë dhënë familjeve, ndërsa për një person e ndezjat konfirmimi identitetit. Në kumtes teksohet se deri në orën 6 janë paraqitur 22 persona të lënduar. Në mënyrë plotësuese, prej orës 7 deri në orën 11 në mëngjes janë paraqitur edhe 56 të lënduar për trajtim në institucionet shëndetësore, prej të cilëve 9 janë mbajtur në spital, ndërsa të tjerët janë lëshuar në kurim shtëpiak. Nga Ministria për Punë të Brendshme theksojnë se po ndërmerren masa për shkak të fajkeqësisë ndodhur natyrore dhe në këtë rast janë dhënë detyra konkrete të gjithë organeve shtetërore të kyçura në pjesën e kontrollit në terren me qëllim të gjetjes së personave të psuar eventual, pastaj dëmeve të shkaktuara si dhe për vendosjen e kushteve elementare për jetë. Për shkak të rëshqitjes së dheut pranë kryqëzimit të drejtë Stajkovcit në kryqëzimin e Radishanit, pas daljes në vendjarje, policia ka zbuluar 70 automjete të bllokuara. Qeveria ka mbajtur seancë pasdite dhe ka paralajmëruar se do të ndërmarrë masa për përmbajtjen me këtë situatë. Kryetari i shtetit Gjorgj Ivanov dhe kryetari i qytetit të Shkupit Koce Trajanovski nuk kanë vizituar lagjet shqiptare Hasanbek dhe Haraçin. Lidhur me vërshimet, me përmasa katastrofike që ka pluan Shkupin, kanë reaguar edhe nga ambasada e SBA-s në Shkup, duke thënë se ndjen të pikluar nga humbja e jetëve. Ne jemi thellë të pikluar nga humbje jetëve gjatë rreshjeve të rëmbyshme të natës së mbrëmshme. Lutemi që të shpëtojnë personat e zhdukur si dhe të shërohen të lënduarit. Përshëndesim qytetarët të cilët janë organizuar për të mbledhur ushqim dhe gjësën të tjera të nevojshme për ato që janë prekur, thuhet në postimin e ambasadës së SBA-s. Pas katastrofës dhe përmbytjeve të djeshme në Shkup ka reaguar edhe ambasadori i Republikës së Turqisë në Shkup, Omur Sholendil, i cili nëpërmjet një deklarate me shkrim ka shprehur pikëllimin e tij dhe solidarizimin me personat e dëmtuar. Ambasadori britanik Charles Garrett ka shprehur ngushëllime për viktimat në stuhi të fuqishme që goditën rajonin e Shkupit. Deri tani zyrtarisht konfirmohet për 22 të vdekur. Dyshohet se numri i viktimave mund të rritet. Tmerruese për mbytjet në Shkup dhe zonën përreth, ngushëllime familjeve të vdekur dhe për të gjithë të prekurit nga stuhia, shkruan në Twitter ambasadori britanik. Në zonat e përmbytura janë 400 ushtarë të RM-s dhe 300 policë të ndarë sipas rajoneve për të ndihmuar popullatën lokale. Ushqim të konservuar, ushqim foshnjash dhe pelena, ujë të pishëm, mjete higjienike dhe mjete për dezinfektim janë të nevojshme për popullatën në rajonet e vërshuara. Maqedonia dhe Shkupi dje dhe sot me të vërtetu ka ndodhur një fatkeqësi e madhe. Ne ishim Singeliç, në Haraçin, Stajkovc, do të shkojmë në Xhikol dhe Crëshev. Megjithatë, kudo situata është e tmeshme dhe për fat të keq njerëzit janë lënë vetëm për të ballafaquar dhe zgjidhur problemet, tha Radmila Shqiqerinska, nënkryetarja e LSDM-s që sot pasdite ka vizituar zonat e përmbytura.